Gjykata për krimet e rënda caktoi masën e sigurisë arrestme burg me afat 30 ditor për shtetasin italian të dyshuar për tentativën e trafikimit të 6.1 kg kanabis drejt Italisë. Piero Mormina mohoi akuzën dhe tha se drogën ja kishin vënë persona të tjerë. Gjykata për krimet e rënda i dha 30 ditë kohë prokurorisë të përvojë se Piero Mormina, të 60-vjeçari italian, e arrestuar në portin e Durrësit, po tentonte të trafikonte një sasi kanabisi të fshehur në mjetin e tij. Gjatë kësaj kohe, në të cilën prokuroria do të ekspertojë nëse sasia për 6.1 kg është ose jo lëndë narkotike, Mormina do të qëndrojë në masën e sigurisë arrestme burg. Gjykata caktoi këtë masë sigurie për 60-vjeçarin duke kundërshtuar pretendimin e prokurorisë për burg pa afat. Në gjykatë ai mohoi tentativën e trafikimit të drogës. Mormina tha se kishte ardhur në Shqipëri për pushim, në Shkodër ai kishte takuar një person i cili kishte kërkuar që të transportonte një pako për në Itali ku ndrejt një shpërblim për një mirë. Më tha që në pako ishin disa pasaporta false, sa italiani duke shtuar se i kishte dhënë automjetin e tij këtij personi për gati 30 minuta. Përmes avokatit Stefan Topalli, Mormina tha se nuk kishte asnjë dëni për sasinë e kanabis të fshehur në mjet dhe se ishte befasuar kur policia kishte zbuluar të gjithë kontrollin në port. 60 vjeçari kërkoi mas më të butë sigurie se lëndën e qelit dhe për arsye shëndetësore. Ai pretendoi se vuante nga një sëmundje ngjashme me sidën dhe se qëndrimi në qeli mund të rrezikonte dhe jetën. Nga ana e tij prokurori pretendoi se pasaportat e refyera nga Mormina nuk kanë gjetur në mjet dhe se ka dyshime të arsyeshme se i kanë konsumuar veprën penale të trafikut të narkotikëve mbetur në tentativë. Piero Mormina u arrestua në mendjes së mërkurës pak para se mjeti i tij, ku ishte fshehur sasia dyshuara drogës, po jepte në tragedinë e linjës Durrës-Bari.